Sen dedi. Mirë dita. Unë këmë ardhë. Qa po lip ti këtu? One, oj, teta ti gru këmë ardhë me ta bo një pytje shumë të mirë. Mirë, në të rego qëfar pytje? E kam një pytje, kur bre kanë më ardhë babi edhe babi, se këmë karu mi kalzu di shka më vesh, e kam shumë urgjente. Po mira, më të rego ti një herë mu se qysh ma gjete banesën? One, ta këmë gjithë. E banesën, e këmë gjithë one. Do me thonë këna artë, kjo gruja me që keqë, e dhe një dhe vetë, kjo, ka me shti në borgë gjavën. Po nejse, se prej që ka hi borgë gjavë, shumë është të mbëllqyse. I love bad boys. Nale që telefonë. Nale me njerë. Nale, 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 nale. Okej, okay, relax njere. Shtinë në gjithë. Shtinë në gjithë edhe më sta shoma, a kuptum? Ti, për pas ke nevoj me shku të Tajlandis, ka pak. Oj, teta ti gru ma nalje frimën komplet se u tuta shumë. A në nësh me ma pru bret diçka me pi me pep. Po, zemër, prit. Trego, a është ma vetë kjo? Jo, more, nuk e kam une këta mamë edhe nuk është kjo mami kërkuj. Ngam, pritëm këtu një 2 minuta edhe kthena prapë. Mirë, edhe ma ndetë qëjtë, babi. Okej, faleminderit shumë. Oj, teta ti gru. E kam edhe një pytje shumë ekskluzive. Hajde. A munësh këto me qu të burgo edhe me ma pru babin edhe babin këto? Se ti për shumë më ka marrë malli. Jo, zemër, nuk banë. Po më përdu me shku të babi. Po dhe të babi ka me qu? Po dhe edhe të babi. Po të babi dhe? Po edhe të babi. A, po shpirë, po të dy babit ka me qu, mos keme rakë. Yeah! Ti për shumë më gëzova. A ti, i shola e ki fshi qatë video. O, po, bre, Ljoq, se veq e postova edhe fshiva me një hara. E postove? Po. A po do me ta thirë policina, po qoj unë e vend stacion policor, qysh? Qysh për danë? Ti për kësha pas qef shumë, o zët, ti për kom qef me shku në bërgë, me vizitu se si më kënë kërë, I love adventures, po... A bën për e najhar tjetër, ku e gjithë e bashkë sot që e kam agendën te për të ngarkume edhe isha shku me bo video edhe story me ato femna që i rrim burrat! Jo, zëmër, nuk bën me shku. Edi. Jas, s'pe desha. Ja, me x bën. Po menoj, mujna me... Që një të bubë bërë këtu? Hëtë se kumë të e kjerën? A fa që kjo i forta, hëtë? Që kjo i forta? Po dhe? Që kjo, që të para muje, që pëshë apja shaftirën, që kjo i forta? Në koftë që kjo i fort, unë e jëmë pësi... Ku e gjete këtë? Që është ku e gjete këtë? Po ki, ku ka pas me gjete? Ku e ke gjeti ko fukin këta një kompanijën? Qatë kiqe? Se vet janë të në kjo stres? Ka dalje, vre? Ka dalje. A e këni një atë kongën? Relax, take it easy. Ta-na-na-na-na-na. Relax, take it easy. Ta-na-na-na-na-na. Relax. Bol me mo. Që, quhet kap meno. Që to kime? Meno shpejt, shpejt meno. Okej. Qëtësi, shuni. Bishpa? Shkëma për kështë e kështë. Shhh! Pak respekt, qëtësi. Menu, o qështë. Qështu e këtë menu, pa. Kur qështë se pas kanë lyhë? Kur qështë e së më amire kësha lyhë verë? Vesë le dorja pas kanë vonë. Po nalo, ben nalo, nalo, a bën mu nalë, mës me folë ti, heq ta. Eca të hap krahun, hes shko, qëre njerë. Ta shune e veti këtë ingjën, kush ja ka vjedhë kuletën. Oj, ingje, kush ta vodhi kuletën?
Jem kohë në me borë, kur këm dalë. Jem kohë në me thonë, në ndalë. Nalu be nalu, nalu se sens po den me full. Has fol te, fol se te ma mira pet po den me full. Thank you lady with the hammer. Unë e mendoj se qyshja që me reqë të kësha thonë që shmë të shma. Që gërë me limet për qma. Menoj se i kësha dënu krejt. Po, i kështë dënu ti me pas kohë në vend të amin. Hajtë mërë e mshele gojën aty nalu. Nga më qapu ju thamë. One, po du mja u jep juve ka 108 vjetë burg, tani që shindoni jo, aja jep ti vjetë tua kësaj, ati jep kjo vjetë kësaj në aty, mu aty heq migjës nuk më intereson. Bipiti, babiti, bu! Që... Shkajni të bo kështu! Lutëm, le që ki qërë vend. I lënd është... Ujte tati gru, ama këta shumë fmita leqëm, e kanë thuj që kiqin e kanë bollë lëmë. Edhe pse be po na pengon qysh do Samir kem të lujta beteze, kejt kem të knaqë. Zemër, nuk është vend për lojna këto. Ty atë tash më kujdes për këtë dyja. Mrapa ty. Mrapa, sytë pas të shohë. Ma, bre, se gjena loqë ka sa kjutë ke farteze, mos e ngocë. Ullu tja ty. Edhe ti të lutëm shko ullu atje. Edhe mos livret një deri sa t'ja fillon seanca, kuptum? Seanca, edhe masazha ka. E kam fjallën për seancë gjukimit, jo për masazha. Ojtë, tati, gru. Edhe, t'lutëm, hajtë shpirti jem, shkatje. A, më i bre me dalë pak jashtë me marë frimë, se në karo Covid-i në krye dhe frimë, po kam nevoj për air pastër, që këshëre. Hajde merë që të jashtë letë merë pak ojër pasër. Hajde. E one? Ti e të lutëm rria ty. Prit. I've got the power! Ta, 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 ta. Eureka. Kush e kje? Kush? Që kje, Eureka, ku? Eureka për herë të parë për ndiqështë. Erda one, kesh me nalë kire se po hargjën. Kofuk. Mere telefonin edhe shkruj. Një gru me një fmi të vogël. Një plak. A, tërja dvjetër. Dvjetër, dvjetër. Plak. Pa, jo plak. Qysh tash me hek plak një ketë? Jo, mete, gjuje mete, me hek ajen. Plak me lër, jo prok, plak. Pa. Plak. Po, jo, qese plak e shkru. Po, gjishtë të trahusë. Një dokument falc sa ma original për donacion veshke. Pret, që t'letër, një sekund. Ja, nuk është për juve kja. Shka s'ka o kërë? Divorc. Ha, me s'pak. U matë ma. Ha, që shikëm. Që t'fa, ja e pasaj grus. Edhe që t'a ati plonë. Thuj le t'imsojmë për nash. Për mesh. Edhe një hamburger, se kur po menoj po në tona. A e rada jogurt? Jogurt. Jogurt? A e rada, a e rada. A e rada. Gabir! Jogurt. Jogurt. Ju, bënë gati se kemi shku në gjikatës tash. Merve, pak para se me shku në gjikatë, duna me ta bo një pitje gjithë që është pa qëtër. Ka zëmë që është ti muje. Sho që ki planë se ti pëtë bëfasejshë. Po që. Ploni është... A i thash jogurt ajran, bre? Pa njebe ku në një shkene në unës qështë një gjitha jogurt ajran, a pipi lëngjës, dhe jak në kena me ikej. A që u mitmi? Më sunë të e. Sunë të e. O mu shë, frym? A pa më fiqe dhe dy erë, bre, se s'po muaj. Hajtë, hajtë. Që, një. A lumi shimshelca. Kejt knashme. Krejt, vish, a din me nje e mas pari. Se mu babi jam më ka thonë një polis nuk dini me nje. Di me nje. Po, haj ta këqyre. 23, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Dej në 10, a din me nje, dej një zat. Ose, hajt, okej, okay. Nje e mshelë sytë dhe nje e dy herë ka një zat. Nështë a din a zin. Nje i pin një zetë që rëdhëm për mas, e ti hajt në shepër. Për mas?
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pse? Lilo! Lilo! A, një amike, a? Bashk pala pa uzës. Dhe qa? Pa. A kemi ndubesh, shkam bujit me me bohe, kur dal me peqituet? Pa be? Qesht s'ko menu? Me s'parti me hi, me bohe të një tosh në dzet, nërsjet lav, se në mjet e era gjaveja, edhe ju me kësi ujtë vakt, ju me tash lu sapunin atëse sende, mo mos, mu kam lëzit, po t'kallzaja. Ta një pja ti, he gjave, po shkojmi, po të zojmi të një peshk. A më vetë, ju me napru pi fabrikës peshkin. Që shka thonë haqia, peshkin që te merë pi fër... Kur... Që tërsan ka thonë atik, peshkin deti për tërë janë zërën, që tërsan një të folë. Lëqo, jom të dë vetëm, a kemi ndu do një sen që ish mujt me bo pare kur dolë me peqituet? Je për fart me nume. Kullojmë të brefë, ima fitë dera të bo me menu për pare dhe duak. Du me me menu, lëqo, mas mujsh me për vete, për qëkën tonë. Ma mas më falë që po mërzit, nëj. Edhe unë shumë jenë të mërzit. Ko gjitha të pare, ka po mbin men, gjave. Du me lejt për mim, ja. Ua ti gjallë, më shumë për thom jam të mërzit për që kontohen për Lilën. Pa be, për Lilën kështë të fuallë, edhe une. Ua gjave, po që ka pa pare zda me? Edhe që këtë jehup, diqesh, jehup. Le këtë mavet, ngom, që ish mujt me bo të do një biznis, kalëzëm. Me bo pare. Pare me bo? Pa. Apo do me bo shpejta ka dole? Paj, ma shpejt se ka dole. Ti që është si, ka dole si të guët. Jo, a ti që është ai sportin në atletik që është adin të ngojt si ka dole. Ka dole mira më të hecë ka të ngojt. Ha, po? U mëre ke e sporti ku të më ka dole? Qeke, po më e që. Ngon. Faj. Qene. Mas parti, du mina me gjetë që këtë plakën. Mi a marrë vizatimet, me gjithë që këtë qenin hozën, që ishë mërë në mërë, në dërësi mërë në mërë këtë sendet. Ma, gjave mës ma përmenë këtë hozën, se qëre gjokit që po më lënë. Me bu me qitë qatë peshkin, sa thamë, bragjien, që është në prezite, që do? Ma, mëse gjekësh, unë e pe prevjeri këto mës me gjekëti me prej. Ma, menë, karinë. Pluma, edhe me dollë pika fasit. Hajde, esri pak se bëllë gatë kemi mire këto 20 vjetë. Hajde, ecec. O, ba, hajgare, ba. Ajë që kime pati që të gjavin të kësia se si të flutero se pës më nash. Ja, se gjeli kom qepën, gjeli. Gjeli? O, gjave me rëndësio me flutero që të dashë në medalj. Hajtë, Luqo. Spa të faj avokate. Amaterës ke lime o që kja. Javi! Oh my god, Losk! Don't you even worry, we're gonna take you out of here! Qetësi! Shafulli be a shafanat vetëna. O, nuk jom të ndihë kur gjamo, kur par do një sende. Kshere që është illi natyror bukuria që vre. Kshere birë. Aloj, bukuria rol kë ka, ki numërin telefonet? Po, Javi, a ki numërin bje? Ketë kritë të kaxi, para fujtit që më lip numëra telefonit, a? Ha, gru e kja? Ma të vërgruje, po ki ka qef, ki me posë si femra, po jo, ki ke djetën e vetë, ki të gjiterim, këtë të po atë. Shuj, loqa, bëse të pra qështi. O, hajde. Re. Ngam. Freedom for Java, please, qëtësi. Edhe asë një fjallë ma shumë. Pra, vazhdojmë seancën. Edhe pesho që këtu prezent me një është dhe avokate, po? Ju lutë mërë një fjallën. Mërë, e ki. Mosë që më bënë njënë. Qo? A, e. Ndëruar a gjykatëse. Ndëruar i bashkëshorë të gjykatësës. Nepotizëm. Ndëruar Lucio. Ndëruar Gavi. Gjavi. Ndëruar a Bukuroshe. A ne. Ndëruar Policë. Të ndëruara media, s'ka media. Kjo seancë nuk është dashtë më bajtë fare. Falim deret.
kaq, apo? Greta. A, jo. Jo, ajo ke veç intro. Pra, e ndëruara gjykatëse. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. Edhe që kjo është arsyeja që këta du të me konë të lirë. Qëtësi, thash! Qëtëso, mund është më shku me ullë në vendë aty. Fjallim, shmi ndjeshe, ja? Zëtëri avokatë, a keni dëshmitar? Une! Po, po ne. Jo, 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 ki. Zbo kje me folen, ej. Po që zbën, që ish mërë, zbën, bën mirë, bële. Qo, Liza, qo, qo. Unë, Alisa. Alimin derët. Po shetisim në përpyje, ndoshta ujku së shtatyje. Ojk, ojk, qa po bën? Qa vëlla që shumë kon të lujtë më sheftat vishkërt kumë ku. Ua, o. E, tane... That was the moment që une e kom kuptu që gjave për një me might be the one because mun pëlqen te për shumë ajo ona e butë që e ka po njëtën kosht edhe shumë dangerous, i rrezikshëm edhe I like that part extremely much about him. Shumë të fulle. Shumë lo që mas ma ndërprej mua bete, kështë besa omëll e të fulle, o ti gjallë. Omëll, vesë është ka shkon ka e dhe ta hlugave të jushti. Pa, nale. Nale. Kështu që, please. Mirë është, Lisa, mirë është gjykatëse. Nëse kanë ardhë dëshmitarët, besoj që jenë këtu, i kështu dëshmitarët tjerë. Mirë, Lisa, liru falën. Okej. Okay. Pirën i dëshmitarin tjetër. Jam Selfie Krasniqi, i njo këta dy persona, edhe jam shumë mirë njose për ta njëtën. Se na kena qenë si familje shumë me varfën, sa që mu ka desh me nalë që i këm prej shkollës. Për një me mama? Po. Edhe falëtën e dyve, do me thonë, sot që i këm e këmë në shkollë, e këmë një shtëpi, edhe jena një familje e lumëtor. Edhe një që nërë me thonë falemderit, nuk me aftan. Falemderit. Zëzri avokatë, po. A ke di shka në shtu? Po. Faktikisht jo, Zoja e tha krejt. Mos u shetë sa, Zoja. Mos është ndodhin të sanë. Kjo është vetëm njëri prej rasteve që Lucio dhe Gjavi kanë bërë gjëra humane. Pra, kjo e tregoj një të vërtet e cila ka ndodhë dhe këta të dy e kanë shpëtu jetën e saj. Zoj, je lirë, falimderit shumë. Falimderit. Falimderit bukuroshe. A ka dëshmitar tjetër? Dëshmitar ka tjerë shumë. Është rendi gjatë jashtë gjykatës janë duke pritur për ta dëshmuar pa fajsinë e Gjavit dhe Lucius. Por e kemi njërin nga ta që ka shpreh dëshirën me vullnet dhe është shumë i gatshëm që të dëshmoj kundër juve pro këtyre. Unë jam Sabit Rama. Kur dëgjova se Gjavi me Lucian janë para gjykimit më dukte pa besushme. Edhe erdha me ju të thonë se nëse është nevoja unë shkojnë e burg në vend të tyre. Sepse ju kom bërqë jetën. Njeri prej tyre ma ka dhurue veshken kur kom qenë shumë i smut. Po edhe sot nuk e di se cili. Mirë, zotni, a keni dëshmi? Po. Ma. Ska nevoj me njeri që është në modeshat e a ki dëshmi, a ki nëjë. Ska nevoj. Ja u dhënë që dëshmia. Falënderit. Ky dokument përduket shumë i rujtën. Po i rujtën është, i rujtën në rame këna majtë, po poshtë të sigurimi na u desh në hekë për shkak bibipave, na bënën pak të lashe, u desh në hekë për i ramet, po i qenë. Mirë është. Falënderit. Falënderit juve.
Zotnia, keni diçka tjetër me shtu? Jo, vetëm jam këtu me ju thonë që nëse ka nevojë diçka për mua. Faleminderit, jeni i lirë. 10 minuta pauzë, edhe kthehemi prap, derisa ta marrim vendimin përfundimtar. Edhe nuk ma merr kemenja kush mundet me kon me kërsi çashtë nder, diqysh një kërset me jo, si me dorë, po si me një laps kemi. Edhe peçeli derën, po këshyri s'asht kërkosh. Këshyr, thash kush mundet kur pe qaj kryt poshtë, kur pësha, kujshike, e kam një pull, është pull, po e një, se e kam kujshike, edhe tha, pse mi ke adaptu vetë. Thash, une nuk kom prit, more ve, as nuk e kom une atë shprehi, adin mja marrë vetë asajna, se s'kom pse, se s'un vynë, se une me mu dasht, adin, une i thëm babit eme dhe babit me mi ble. Tha, ani, apo vjen tha veç pak, tha, une të qaj dikon, njëherë pe këshyri se më këshyri ke shtremt, adin, edhe tha, hajde, hajde, më lutë ke diqysh si, më thirke, si me i nati, po tani thash hajt, more thash, pse mos me shkone, ta këqyri qa po thajt kjo. Edhe tu ec, vish, e ku pa vetën me një malë. Pe thiri, kokroqe, se kokroqe e ko emrin. Ku je, se pash, se luanej, se luknej, që aty e kuptova që ajo ka dasht mu me m'hup në malë, edhe me ma hup rrugën, tani. Erdha prej poshtit, i pash qëta lisa që të thash nështë aden me lujt pak, me hyp mungjit në lisa dhe i pash do qenë dvogële. Me qka mirë një oa, qka bën jam? Pra, pas një diskutimi me kolegun tim, kemi marrë vendimin që ta akuzuarit këtu prezent, Gjavi dhe Luqja, jeni të lirë. Bravo! Bravo! Gjëtë, pjesë vëllime! Si! Nuk e përfundova fjalin. Pra, jeni të lirë nga gjitha akuzat për munges të fakteve. Por, me një kusht. Kusht pra cilin do të zbatoj në mënyrë imediate. Gjavi dhe Luqjo, këtu prezent, transferohen në QSR. Qendra Sociale Rehabilituese, e cila është kriju nga donacionet e shteteve skandinave. Pra ky do tjetë vendi juaj ku do të qëndroni për një kohë të pacaktuar. Do tjeni të përcjellur nga një psikolog, po ashtu i keni 5 orë në ditë ku mundeni me shiju jetën të lirë, pra jashtë qendrës. Me kaq, gjykimi merë fundë. Kjo është Zabedini, Zabo. Ma shumë Rimburg së San Lirje. 200 lion dikon, gjykat. Herën e fundit, zdoj keme dol për burgu, menzë e kanë qitë. Kërejt kartelet e Kolumbis dojnë me pasë më rana në ekip, se është maj fortin punën që e bënë. Bile e ka një pik dapt. Ama një e ka, veç mirë sjellin edhe respektin. Ama se da, ma sjell mirë. Zdoj e kemi një atë storin në kafesh. Jo, që kjo një paska i kësë pas më ndi. Goni. Me dita. Qka po do me pi? Po së më i pregjallosh mirë dita njerë. Po e mora dhesh, po qa po do me pi? Nuk
ke zhyt këto. Se s'ke Po mirë bre, a qaq rëon të ka kjo goja jote me thonë, mirë dita, a të kam su ty nona, a të kam su baba, a të kam su shkolla të h**ka, shkollën të h**ka, a? Mirë dita. Mirë dita, mirë dita, mirë tri herë mirë dita. Mirë dita. Po mirë dita, më qesh ja po mirë dita, tu më që deshe me herë mirë dita, ti e kejtë mirë dita, faleminderit. Po të më uqë tu. Po gjithë që... Po qesh, më s'mu huen që më përshetë të vuelë, po s'di në shajmë huen, që për ta shtu e mirë dita? Qo, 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 A keni me shku edhe ju të ajo, sërë më, sërë fëkë, që ka urtë ajo? Po, po, faleminderit, po. Po, po që që ti kemi me shku? Falë që është karan me në mërë, ti faleminderit në pitje, që është ditëse. Edhe unë kam me shku atje. Pas kemi më knaq bashk, ha? Po? Faleminderit, po. Shumë faleminderit. E që shindoni ju, aja jep ti vjetë tua kësaj, a ti jep kjo vjetë kësaj në aty, mu aty heq migjës nuk më intereson. Heq migjës. Më ka ro Covidin krye dhe s'po më me marë frymë, po kam nevoj për air pastër, që e këqëre. Merëba, ju se po e pritë në tekstin. Sa në dire sa t'ja fillon sonë, sa po kjo vazhdoj. Mirë dita, mirë dita, tri herë mirë dita. Fë mirë dita. O, një mirë dita, dit, qenë mi herë mirë dita. Hade tre. Hade tre. Dë, ne, Aksion? Ju lutë të mërë një fjallën. Gjo, mërë, e gjë? Po. Aje, sa në përcilën, arë. Ja, ja, që e gore, vën Amirit. Sa në? Amirit pa të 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 të